Përshëndetje. Siç e dini, në samitin e dytë të liderëve të komunitetit politik evropian, temat kryesore që do të diskutohen janë siguria në Evropë pas pushtimit brutal të Rusisë ndaj Ukrainës, por po ashtu se si mund t'i luftojmë ndikimet hibride që Rusia dhe satelitët e saj janë duke tentuar të shtyjnë përpara për ta destabilizuar Evropën. Ne si rajon, në veçanti si Kosovë, jemi përballë sfidave të tilla, sepse Serbia vazhdimisht ka shërbyer si satelit i Rusisë në rajonin tonë duke tentuar ta destabilizoj Kosovën, por edhe shtetet tjera të rajonit. Kështu që unë jam këtu sot për të kërkuar përkrahjen e partnerëve tanë, që të luftojmë këto tendenca destabilizuese, që të luftojmë së bashku për sundim të ligjit dhe të parandalohet ndikimi edhe i propagandës, por edhe i këtyre tendencave. Vučić është i interesuar që nëpërmjet bandave të tij kriminale të destabilizojë vendin tonë. Nuk duhet asesi të lejojmë një gjë të tillë, prandaj koordinimi me aleatët tonë, të cilët kanë qëndruar pranë nesh përgjatë kohëve më të vështira, por edhe përgjatë sukseseve tona, është kyçe në mënyrë që të arrijmë bashkërisht edhe të shtensojmë tensionohet situata, por edhe që të shtyjmë përpara ide, propozime, të cilat kontribuojnë për paqe, stabilitet. Po, përveç presidentit Macron dhe kancelarit Scholz, të cilët do t'i takojmë më vonë pasdite, kam takim me pothuajse të gjithë liderët evropian, të cilët marrin pjesë në këtë samit. Me disa kemi takime më të shkurtra, me disa takime më të gjata, për shkak se është me rëndësi që po ashtu të kërkojmë përkrahjen e tyre për aplikacionin e Kosovës në Bashkimin Evropian, për ecjen përpara në Këshillin e Evropës, por edhe të shpjegojmë në detaje se çfarë është duke ngjarë në veri të Kosovës. Një numër i madh i liderëve tashmë kanë shprehur interesim edhe ata vetë që të takohemi pikërisht për të parë se si mund të gjejmë rrugën përpara që të shtensionohet situata, dhe po ashtu natyrisht do të kërkojmë ndihmën e tyre që t'i luftojmë grupet kriminale, strukturat ilegale në veri, të cilat po destabilizojnë vendin tonë. Kjo është kyçe. Pa tjetër që është me rëndësi që nga Serbia të kërkohet në radhë të parë që t'i ndalë veprimet destabilizuese dhe bandat e saj kriminale, sepse këto janë grupe që janë edhe në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara, edhe në listën e zezë të Mbretërisë së Bashkuar, por edhe të disa shteteve tjera, dhe janë kualifikuar si grupe transnacionale të krimit të organizuar që ndër të tjera po terrorizojnë edhe qytetarët serb çdo ditë. Prandaj neve na duhet ndihma e miqve tanë, ndihma aleatëve që të jemi më të fokusuar dhe më të suksesshëm në luftimin e këtyre grupeve, por urdhri ndaj tyre vjen nga Vučići. Dihet shumë mirë kush i nxit ato që të përdorin dhunë në Kosovë, veçanti në veri të Kosovës, pra presioni duhet të jetë tek Beogradi në mënyrë që ata ta ndalin dhunën. Dhe kur nuk ka dhunë, natyrisht që çdo zgjidhje përpara mundet më shumë edhe të fokusohet edhe në implementimin e marrëveshjes së Brukselit. Nuk kemi plan që të takojmë presidentin e Serbisë, siç e dini dialogu në mes të Kosovës dhe Serbisë organizohet në Bruksel, i takon zotit Borrell që të përcaktoj datën kur ai mendon se është e domosdoshme që të bëhen takime të tilla. Ne jemi në favor të dialogut, mirë po insistojmë që ato për cilat dakordohemi pastaj edhe të zbatohen. Ju e dini që Vučić vazhdimisht ka thënë që nuk do të zbatoj atë për të cilën është dakorduar në Bruksel dhe në Ohër. Dhe nga ai shpresoj që të gjithë liderët evropian të kërkojnë që të zbatoj premtimet e tij e jo të bëj të kundërtën asaj që e thot, asaj që e nënshkruan dhe asaj për të cilën dakorduat. Faleminderit juve. Moldova, a country that understands the Republic of Kosovo very well. Both of us similarly have our European integration path at the very heart of our actions, and we're very committed to it. Both of us face very big security threats from external malign actions.
Work that we're going to do today with partners from the European continent, as well as with leaders of the European institutions, is going to focus mostly in requesting their support in our Euro-Atlantic integration, but at the same time in fighting these malign actors and the security threats that they pose. Of course, the situation in Kosovo, in north of Kosovo as we speak, is quite tense, although it has been more quiet in the past 2 days. And it's caused because President Vučić of Serbia is inciting, politically supporting, as well as financially supporting, illegal structures that have turned into criminal gangs, which, according to the U.S. Treasury, as well as the U.K., are transnational organized crime groups. These are extremely dangerous groups that have also caused violence against NATO soldiers. We need to make sure that we work collectively as pro-European countries, as countries that share the same values, to fight these gangs who are also terrorizing ordinary Serb citizens who live in Kosovo. So fighting crime and corruption, fighting for rule of law is our joint aim. We need to coordinate each and every step forward to make sure that the situation is first de-escalated in the ground, and then, of course, find the best political solutions so that all of our citizens feel included, all of them feel safe and secure. And, of course, it is essential that what was agreed in Brussels and Ohrid is fully implemented. There's no cherry picking there. It is unfortunate that President Vučić of Serbia kind of withdrew from what he had agreed on only 24 hours after the agreement was reached in Brussels and later on the annex in Ohrid. So we call on him, of course, to honor his commitments, which, among others, require him not to object to Kosovo's membership in any international organization, a commitment which he has already violated by voting against Kosovo in the Council of Europe and also attacking other countries who didn't follow him, attacking Ukraine, attacking Greece and other countries who decided not to reject Kosovo's cause for more human rights, which is what the Council of Europe is all about. You're going to meet with the German Chancellor and the French President today. How do you think they could help the situation? Germany and France, as well as other members of the European Union, other countries in Europe, as well as the United States, have been our allies and our partners all every step of the way. I want to work closely with them so that every step that we undertake is fully coordinated. I think the focus right now and where they can help is to make sure that the agreement reached in Brussels and Ohrid is fully implemented, not just bits and pieces, but fully implemented. And this way we give more credibility to the EU-led process, but at the same time we ensure that the dialogue is the only way forward. At the same time, I believe it is key for them to convince Vučić to give up from supporting criminal gangs, transnational organized crime groups who are dangerous not just for Kosovo, but they are dangerous for all of Europe. But not for the North. The Association of Serb Majority Municipalities is a 2013 agreement which allows all municipalities of Serb majority to join into an association, a right that they also have according to Kosovo's constitution, as well as international instruments which we have directly made applicable to our constitution. We are committed to keeping our word. We're not getting away from our obligations. We want to work together with our partners to make sure that while we move ahead in this direction, Kosovo's functionality as a country is protected, as well as the constitutionality of our actions is also, of course, secured, because we need to make sure that we avoid another Republika Srpska in our region. Whoever knows the region knows how dangerous that is. I'm sorry, I didn't get your question. I believe that with the capacities that Kosovo institutions have, with our police as well as other security institutions, and the capacities that NATO has for the moment, we can definitely deal with the situation. Where the pressure needs to go right now is Vučić's office in Belgrade. That's where the tough discussion on him understanding once and forever that Kosovo is a sovereign nation. Kosovo is an independent nation and will remain so forever. The sooner he accepts this reality, the better for
the future of his own country and the better for peace and stability in the region. And also he needs to implement what he promised. There's a long list of violations of agreements that he has committed since 2011. We'd be more than happy to share them with you if you would love to write about that, including the latest agreement. As I said, there are more than 8 violations of that agreement in just 2 months. The meetings with President Vucic happen within the EU-led dialogue, which is in Brussels. So whenever Mr. Borrell, the High Representative, deems it necessary, Kosovo and Serbia can meet in Brussels to discuss further steps. We're all in favor of the dialogue. We're all in favor of peace. He needs to give up on criminal gangs, which are destabilizing all of our region. Are you confident that I'm sorry, if I may get... I'll be back. Did you expect any meeting with President Vucic in this occasion? I just responded to that question. This occasion is to meet with like-minded European leaders who are in favor of peace, security and stability and who believe in a Europe whole, free and at peace. I don't think Mr. Vucic belongs in that group. And he has shown that through actions as well as rhetoric. Are you confident that this will happen or do you think that Vucic has to leave the Serbian government? This is a decision of the people of Serbia. They elect their own representatives. What is important is that as a region, we move towards Euro-Atlantic integration, but it has to be a merit-based process. If a country is at a 100% alignment with the EU on sanctions and every foreign and security policy decision like Kosovo, and then you have Serbia that aligns with Putin on every foreign and security policy decision, this needs to be taken into account. You can't deny that fact on the way towards European path. So we hope that Serbia will move on. I would quote our Croatian allies who have said once that it is going to be a great day in the history of the region when Serbia joins the European Union. Let's hope that day comes. But I'm sure that Kosovo will join first, of course, if it's a merit-based process. Thank you all.